Një botë pa plastik duket si utopi, por kudo ekzistojnë lëvizje të përbëra kryesisht nga të rinj që e shohin plastikën si burimin e të gjitha të këqijave në planet. Një nga këta të rinj është edhe Livia, një 18 vjeçare nga Tirana që kauzës së botës pa plastik i ka kushtuar edhe një libër. Një botë pa plastik simbolizon një botë që gjithashtu është pa të gjitha padrejtësitë e tjera që bëhen dhe është ndjeshme dhe është funksionon dhe udhëhiqet jo nga frika, po nga dashuria. Ne jemi këta fëmijët e botës pa plastik që ne na intereson kaq shumë, qoftë edhe një plastik të përdorim ne, momentin që përdorim atë ne mendojmë për çdo gjë të keqe që njerëzimi ka bërë përgjatë historisë vet. Ne, fëmijët e botës pa plastik, është libri i saj i parë, një antologji që përmbledh poezi, proza dhe tregime të shkurtra, të cilat në qendër kanë njeriu dhe marrëdhënien e tij me natyrën. Për ta bërë këtë, ajo zgjedh simbolikën e fëmijës. Fakti që janë fëmijë është ideja që janë shumë të pastër edhe nuk janë ende të zaptuar nga kjo egoja e të përshtaturit në sistem. Stili i saj i të shkruarit është slam, nga anglishtja përplasje që do të thotë ti përplasësh mendimet në letër ashtu siç të vijnë, pa ndjekur struktura tradicionale të poezisë me rim dhe ritëm. Është shumë impulsive deri diku. Nuk është fare e menduar për sa i përket strukturës ose si mund ta shpreh më mirë këtë gjë, edhe ndonjëherë fjalët janë edhe të lidhura disi çuditshëm me njëra tjetrën. Kjo është e gjitha tek lidhja që unë bëj me imazhin që më vjen, me zërin që më vjen edhe miksimi këtyre të dyjave për ta hedhur në letër. Një botë pa plastik, Livia thotë se do të vazhdojë të shkruajë.